Tifozët shqiptar dhe kroat mbetën të zhgënjur pas barazimit 2-2 të dy kombëtareve. Tashmë Shqipëria dhe Kroacia do tentojnë të bëjnë surprizën në përballjet e fundit në grupe, respektivisht ndaj Spanjës dhe Italisë. Tifozët shqiptar të frymëzuar nga rezultati, por edhe nga paraqitja shumë e mirë e ekipit, u dyndën drejt qendrës së qytetit të Hamburgut për të festuar. Albania! Shqipe! Shqipëria arriti një barazim shumë të merituar me golin realizuar nga Gjasula në kohën shtesë. Të dy ekipet tani kanë nga një pikë pas dy ndeshjeve të realizuara dhe mundësia e vetme për të shkuar më tej është fitojnë ndeshjet e fundit në grup, pavarësisht se kundërshtarët janë shumë të fortë. Shqipëria e mbyll fazën e grupeve kundër Spanjës në Düsseldorf të hënën, ndërsa Kroacia do të takohet me Italinë në Leipzig. Ndeshjet Shqipëri-Kroaci ka kushtuar një artikull edhe prestigjozja britanike. Sipas BBC, kjo përballje ishte padyshim ndër më të mirat e këtij kampionati evropian. Për kuqezin, thonë se luftuan deri në fund dhe merituan këtë barazim. Ndërsa sipas Daily Mail, Klaus Gjasula shkon nga zero në hero me autogolin e shënuar, por edhe me golin në minutat shtesë. Sipas Opta Joe, faqes së specializuar për statistika në sport, Gjasula u bë futbollisti i parë në historinë e evropianëve dhe botërorëve që vjen nga stoli dhe shënon autogol dhe gol.